Federata Shqiptare e Notit ka zhvilluar këtë fundjavë garat e rallës në ambientet e Pishinës Stella në kryeqytet në kampionatin e fëmijëve. Në këtë aktivitet morën pjesë 8 ekipe nga Shqipëria, ndër të cilët edhe Shkodra e Not, i cili është përfaqësuesi zyrtar i Vllazninës në aktivitetet kombëtare dhe ndërkombëtare. Ky ekip i drejtuar nga trajneri Koshi Roka u përfaqësua nga 8 sportistë, si Viki Tafruku, Adriel Marku, Albi Bilali, Alkeo Isufi, Dan Bajushi, Matia Jubani, Era Gogaj dhe Kol Rupa. Kështu figurën më të mirë, ashtu si dhe herët e tjera, e ka bërë sigurisht notarja e talentuar Viki Tafruku, e cila siguroi vendin e parë në 50 dhe 100 metër shpin, si dhe vend të dytë në 50 metër stil lir dhe në 200 metra shpin. Nga këto rezultate, Tafruku arriti të shpallej sportistja e tretë më e mirë e kampionatit, në bazë të rezultateve që ajo mori në këtë gara. Ndërkohë nga ana tjetër, Adriel Marku siguroi vendin e parë në 100 metër katër notim dhe vend të tretë në 500 metër bretkos. Po ashtu, edhe meshkujt e Shkodra Not që përfaqësojnë edhe Vllazninë, arritën të rrëmbenin vendin e tretë në stafetën e 50 metrave stil lir, me sportistë si Albi Bilali, Matias Jubani, Alkeo Isufi dhe Dean Vajushi.